Sot janë bërë 23 vjetë nga masakra e stagovës e kaqanikut. Aty forcat serbe vranë civil e dogjën shumë shtëpit fshatit. Në shënimin e kësaj dite u tha se pa dëshmorët dhe martirët e rënë në luftën e Kosovës, nuk do të mund të gëzojmë lirin që e kemi sot. 21 maj vitit 1999, post që soli dhimbje të pashërueshme për banorët e stagovës së Kaçanikut, kjo datë do të mbahet në mende dhe për shkatrimet, djegjet dhe vrasjet. Në nënkryetari komunës së Kaçanikut, Sabedin Vishi, tha se Liria Kosovës është sinonimi sakrificës e dëshmorve dhe martirve të rënë në luftë. Si pas ti, dëshmorët dhe martirët janë të pavdekshëm, ata me veprat e tyre bënd që ne sot të jemi të lirë. Nga 180 shtëpi sa kishtë e kyfshat, paramilitarët serb dogjën dhe shkatruan bi 50% të tyre, apo për këthyër në numra bi 90 shtëpi. Aty sot të kujtuan dy dëshmorët, e krem Gudaci dhe Kemal Thaci dhe martirët, Hanife Jaha, Selvije Krivanjeva, Baki Bela, Hanife Gudaci, Ramush Jaha, Ibush Rushi, Ramadan Dashi, Fahrim Mani, Bahrije Lezi, Sevdije Guri, Hamdi Dashi, Brahim Dashi dhe Fitim Gudaci.